Gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen në ngarkim të Nureddin Tumanit dhe 19 personave të tjerë të arrestuar në kuadër të operacionit Plumbi i Art. Gjykoko ka mbyllur hetimet për bashkëpunëtorin e drejtësisë Nureddin Tumani, Henrik Hoxha, Skerdi Tase, Enver Diva Besian Xhixha, Eriona Libej, Florence Çekresi, Elvis Koçi dhe 13 shtetas të tjerë. Sakaq janë pushuar hetimet ndaj Florence Çekrezit për akuzën për grup të strukturuar kriminal dhe armbajtje pa leje. Ai u akuzua fillimisht si pjesë e grupit të strukturuar për vendosjen e eksplozivit në banesën e Tao Qelës më 5 nëntor 2020, por në vendimin e kësaj të hënë të SPAK-ut thotë se nuk ka qenë i përfshirë në këtë ngjarje. Ndërsa për Tao Qelën, hetimet janë zgjatur edhe me 6 muaj dhe dosja nuk është dërguar për gjykim, pasi duhet të plotësohen hetimet për akuzën vrasje me paramendim. E mbetur në tentativë kryer në bashkëpunim në dëm të shtetasit Irfan Hazizi. Seanca paraprake e radhës për këtë pjesë është caktuar data 29 korrik 2024 në orën 10.